Me pa. Përshëndetje. Un jam Klajdi Pirja nga Bashkia Kuçov, në gjimnazin studioj në gjimnazin 5 Tetori Kuçov. Rreth par doja t'ju falenderoja për mundësitë që na dhanë me takimin tuaj. Në radhë dytë doja të shprehaj që ju jeni idhulli im dhe ju ndjek prej kohësh, madje jam një nga ata djem që kam patur falin e mirë që kur kam qenë i vogël, ju, zoti Edi Rama, më keni marrë në krah dhe mendoj kjo është arsye që un jam i suksesshëm sot këtu ku jam. Jam një djalë që pëlqej marrëdhënien me publikun, ndjek jam pjesë e qendrës rinore të Bashkisë Kuçov, ndjek trajnime të ndryshme dhe faleminderit që keni hapur mundësi për ne të rinjt, ku ne mund kemi mundësi të shpalosim idetë tona. Doja të thoja që gjimnazi im, 5 Tetori, para 2 vitesh në Mosgabojmë, ka pasur një saurim ku dhe ju vetë keni qenë prezent. Ju faleminderit sepse janë vërtet kushtet mira ku ne studiojmë. Por doja të shtoja kjo mund të jetë diçka dëgjuar nga ju, që në gjimnazet tona të ketë laboratore. Nuk po flas për laboratoret e IT sepse ato nuk na mungojnë, por dua të flas për nxënësit e kimisë, biologjisë, shkencave të natyrës, më kuptoni? Të jenë diçka dhe pse jo në gjimnazet tona, sepse do jenë një nimes për ne. Faleminderit për mundësitë që na jepni edhe një herë.